të shohësh botën me sytë e tu? Është si të lexosh një libër të gjallë që nuk ka fund. Çdo qytet është një kapitull. Çdo fytyrë e panjohur është një mësim. Dhe çdo rrugë e re është një kujtim që mbetet gjithmonë në shpirt. Udhëtimi i vërtet nuk është luks, por një mënyrë për të rigjetur frymëzimin dhe kuptimin e jetës. Ai na çliron nga frika, na afron me njerëzimin dhe na kujton se bukuria e jetës qëndron në ndryshimin dhe përvojën.